Po edhe duhet sa jena kohën e dënë, e jo me dallavere, me rrenë. S'do kush me të po mirë, veç me të po keqe ma keq. Jo vallahi, edhe ja du edhe ma des. Edhe i modhi në Gjermani, i modhi ka bo 2 vjetë, s'po dhe më martue. E kishe pranu me morë që kë të huj, nusën e huj, Jo. që kë djalë? Jo, me qef jo. Këta e kam kolegë të punës. Qysh po kalojnë kolegët e punës? Vallahi mirë, tash jem pensioner. Pensionera. Pensioner kë, pensioner une. A jeni bu edhe dosta tash? Po edhe duhet sa jena kohën e dënë, po edhe shoqnia atëherë të ku ma ndryshe. Qysh u konë atëherë? Atëherë u konë shoqni që duhet me venë. E jo me dallavere, me rrenë. E tash, Po me venë, tash me dallavere. tash interesi ka prish Interesi gjinjen i ka prish. Me zveti. S'do kush me të po mirë, veç me të po keq e ma keq. Njerë, ti shokën e paske, po më duket që po ta doj ka të mira. E jo vallahi, edhe ja du edhe ma des, se kena hongër qysh me thonë një sahan. I keni ndo bashkë çdo sen. Po vallahi, çdo sa një sahan kena hongër. Ata ka prish qefin najherë? Kur, heq. E, ka bu nervoz, e? Kjo është dikun 82 vjeqar, unë gati 70. 69, edhe që tu takum, qash dashni edhe kena qu në mes veti bukur e mirë që duhet. Edhe mos e një Edhe prish. mo, ko gjani kohës që kena po, veç si u po më që tash, u knaqëm. Po qash Edhe me dili kohë? po nëzenë ku, ashtu që Zotit e mirë, Qysh mi bo edhe tjerë si jo qysh a, ko gjash thjerë. Se i ka rrok interesi, i ka rrok dallaverja, si ma shkurt. E të jo interes në kohë, Jo, që s'ka jo, pas. të na s'ka interes. Nëse o buke kena do bashkë. Vallaj, halal ju koft. E kena pas Ama kuzhinën e përbashkët. Troll ka si të jo mirë. qysh. Troll ka. E apo më tregon pak qysh e shete jetesën në vendin tonë? Vendin tonë të natë mirat i ka qu Zoti. Ma mirë kur së konë. Po dashmi në mës veti s'ka. Edhe në mes familjes, e je ma larg jo. Po në mes të familjes. Apo dihet sot kush është komandanti, ai zoti i shtëpisë? Jo, sot nuk dihet. A kush e i modhi, a kush e i vogli, a sot nuk dihet. Se më marrë Kështu që Zotit mue, me ka qu Zoti, i kom 5 djem e një vajzë. Pas më jetë gjatë. E kanë marrë këshillën e shtetit Gjerman. Edukatën e mirë e kanë kry shkollë, të modhën e kom në Gjermania pet, dytën e kom në Amerikë, jo, mirë shëqyr Zotit. Edhe i modhi në Gjermani, i modhi ka bo 2 vjetë, s'po dhe më martue. Ri. Se më rëpëtë më. Vallahi, ka gjashtë thjerë, po më bo sot qysh po shihet, qysh po asihet. Ai po jetoj ka atje. Qyre ma mirë, E kishe pranu me morë që kë të huj, nusën e huj, Jo. që kë djalë. Jo. Nusën e huj. Jo, ky i dyti e ka të Mitrovicës, e ka të Vitokut të ronë Mitrovic. Ja ka falë Zoti që i ke djalë për marak, E pse se shqiptare mirë, ndej që atë. Pse se pranon të një nuse të huj, jo shqiptare? Pse e kena na këto? E jo e Po pranon, qyre? Po me zor. Po, E pranon me zëra? po sigurisht ai, kur ta si djalit i sunesh me thonë as kështu as ashtu. Me qef, ju. Me qef ju, me dëshirë që shkem qef na të moshmit, na të vjetrit, Jo. jo. Se s'dën me boj zmetin njajt. Momenti më i vështirë kur jam bo operacion zemër, kom lind 3 herë. Rryma është shumë e lirë se çdo kon. Ma lirë po thua? Që ti nxejo 24 orë me klima e harxhon. Që ty është problemi, edhe shumica këtu profesione nuk kanë. Sa është paga minimal në Danimark 30 euro e 50 cent. Puna më e vështirë, punë fizike është ajo, me premish. Momenti më i vështirë, dy kam pas. Momenti më i vështirë kur jam bo operacion zemër, edhe në 2000 me 8 mars ndeshje. Aksident. Këto janë konë që me thonë, kom lind 3 herë. Po më vjen mirë që e ketë kalu. Faleminderit shumë. Po sa ke vështirë për ti me marrë vetën masanej? Jo, Ku ka ndodhur aksidenti? Aksident 2000 në Danimark. Danimark. Po. Jetoni atje? Po. Si është jetesa në Danimark? Po vjen interesant se çdo i dyti Gjermani e Zvicër. Jo, vallahi, Danimark është shumë e bukur, shumë kushtet janë gjithçka mirë janë. Se sa ku je atje? Pe 92-ën. Vetëm Pe 92-ën, po. Sa është e vështirë me jetu? Ose me pas një jetë normale? Veti është normal që është vështirë, po. Me kohën adaptohet njeri sikur qëtu. Më trego pak me cilat fjalë nise për gurbet? Në 92-ën, atëherë gjithë s'di ju se mani men, u nisi më prish situata prej pune njerëzit, gjithçka. E këtu si e sheh jetesën? Këtu është shumë bukur, vëllai. S'po na kthehesh? Jo, unë jam kthy se unë jam penzion. Unë këtu rri ma shumë se atje. Po, kam nipat, mesat, shkoj atje. E, a po ka punë edhe këtu? Se po e lëshojnë vendin me demek edhe s'po ka punë, edhe s'po ka paga të mira. Pagat tash mbaret qysh janë, po tatimi është ma i vogël këtu, atje unë 39% paguj tatim. Shtetit. Këtu është edhe po ka punë, po po zgjedhin. Ba, tash, me zgjedh, do të me zgjedh profesionin që e ki. Që të është problemi, edhe shumica këtu profesione nuk kanë, është pak problem. E ju atje çka po keni punuar për në një Unë kom punu pre mish 23 vjet. Sa ka qenë vështirë për ty kjo punë? Po e punë është, puna më e vështirë, punë fizike është ajo, me pre mish. Me pre mish? Me gjithë gru, me gjithë gru jem konë, po. Po, ja ke dalë, e ke rregullu sa do ja, pak. Ja, more, se kom pas problem, valla, si me lu me ta. E ke rregullu jetën sa do Po, pak po, për mirë. Kosovë. Gjithçka, gjithçka. Aja pika e parë që është, familjen e kam në rregull, ajo është pasunia më e madhe. E sa është paga minimale në Zvicër? Në Zvicër, në Danimark, tash varet qysh punon. Unë para shumë vitesh e kom pas rrogën shumë të madhe, me unë edhe gruja. Tash po vetë ka Sa po. tash ka shku mo? Ora A e ki mo? 30 euro e 50 cent. Ora. Në atë kohë. Neto e kom pas. Ora 30 euro e 50 cent. Unë që tash sonte në kraj direkt. Po shkoj. Vallahi, kur do me punu, ka punë ku dush. Dhe me thonë për punëtorin ka gjithë punë. Gjithë kohë. E të pa punëtorin, ato që ku dush së punën. Qa është me e keqja, që i bojnë, shumica bojnë propagandë, jo kështu, jo ashtu, jo, nuk është. Me konë ashtu, nuk është sot Kosova që ish, i kanë gjithë se kush, as të njëri si ka kushtit të liga, gjithë tonë i kanë të mira. E këtu si i sheh ti çmimet? Çmimet kanë çdo kon, apo kupton? Çdo kon kanë hy, po jo aq ekstrem sa që e bojnë. Rryma? Rryma është shumë e lirë se çdo kon. Ma lirë po thua? Se ti nxejo 24 orë me klima e harxhon. Shumë harxhon. Ku ka në botë me pagu për shembull që për lopë bërllogun, mbeturinat. Është tepër e lirë, ujin, shumë është lirë. E sa pagun ti në Danimarkë rrymë? Pa tash më varet. Një që.